أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلندريمت يتكوين الله عز وجل صلوات البيغمبر عليه الصلاة والسلام يمين الإجراءات نراضس të cikli I ligjëratave të syfyret apo të sabaut, të cikli I ligjëratave meditime kuranore. Dhe sot me lejnë Allahut Azza wa Jall kemi përzgjedhur 3 ajete të cilat do t'i lexojmë në gjuhën arabe, të përkthejmë në gjuhën shqipe dhe do të mundohemi të meditojmë rreth tyre, të nxjerrim porosi dhe mësime. Ajeti pari I këtij takimi është ajeti në surën El-Hadid, ajeti 4, ku Allahu Azza wa Jall tha: "Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal-arda fi 6 ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fi al-ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu min as-sama'i wa ma ya'ruju fiha wa ma ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir." Që në gjuhën shqipe do thotë është Allahu Azza wa Jall ai I cili I krijoi qiellin dhe tokën brenda 6 ditëve e pastaj u ngrit në apo mbi arshin e tij. Është Allahu Azza wa Jall ai I cili e di çka futet në tokë dhe çka del pi tokës. Është Allahu Azza wa Jall ai I cili e di se çka zbret prej qiellit dhe çka ngjitet për qiell. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. Allahu është me ju kudo që jeni. Wallahu bima ta'maluna basir. Allahu Azza wa Jall është bukur mirë I mirënjohës se çfarë ju veproni. Allahu Azza wa Jall e ceki në fillim të ajetit e thot krijimin e qiellit dhe tokës. Dhe Zoti xhallahu ala ka cek, do thot në këtë formë, do thot të njëjtën tematik apo të themi në njëjtën mënyrë të ajetit afërsisht në 7 vende në Kur'an për të treguar madhështinë e tij si krijues subhanahu wa ta'ala dhe për të meditu thot në krijimin e qiellit dhe tokës, dhe për të treguar se Allahu Azza wa Jall është I plotësishëm për çdo gjë xhallahu ala. Pastaj prej çështjeve që dietarët kanë nxjerrë mësime nga ajetet në fjalë është Allahu Azza wa Jall tha thumma istawa 'ala al-'arsh, pastaj u ngrit mbi arshin e tij subhanahu wa ta'ala. Pastaj tha ya'lamu ma yaliju fil ard. Allahu Azza wa Jall e din çfarë futet në tokë. Çka futet në tokë? Çdo gjë që futet në tokë ai e din. Xhallahu ala dhe ati nuk I ka asgjë subhanahu wa ta'ala. Futet në tokë shiu që bjen nga qielli. Allahu din sa pika të shiut kanë marrë në tokë e sa kanë mu fut në te. Pastaj Allahu Azza wa Jall din çdo gjë, sa ka banore në varë dhe sa do të ketë. Allahu thot në një ajet tjetër në këtë kontekst në surën An'am: "Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr." Allahu din çka ka në tokë dhe në deti, edhe në thellësinë e detit. "Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha." Nuk bëma ki një gjithë nga pemë më ra e që të mos e di Allahu Azza wa Jall. Wala habbatin fi dhulumatil ardi, deri në fund të ajetet e që të mos jenë të evidentume në një libër të qartë, pra në librin e tij Lawhul Mahfuz. Wa ma yakhruju minha, e çfarë del prej tokës, çka fut në tokë dhe çfarë del prej tokës. Siç është do thot puna e të mbjellurave, misrit, patatave, domatave kështu me radhë. Wa ma yanzilu min as-sama, dhe çka zbret prej qiellit, do thotë shi, pastaj wa ma ya'ruju fiha, e pastaj çfarë ngritet në qiell, siç janë do thotë ngritja e melekëve të Allahut Azza wa Jall, pastaj ngritja do thotë e punëve të mira, nga sa që ka thonë pejgamberi, punët e mira ngritën tonë tejte. Edhe kom qef me qenë agjërushëm që punët ku të ngritin të Allahu Azza wa Jall me qenë agjërushëm.
Pastaj Allahu subhanahu wa taala tha thumma stawa al arsh, pastaj u ngrit xhalla wala mbi arshin e tij. E si ka ndodhur kjo ngritje, e që është ndodhur ata din vetëm Allahu azza wa jall. Dhe ngritja Allahu azza wa jall mbi arshin e tij ka ndodhur pas krijimit të qeve dhe tokës, dhe normalisht është ngrit mbi arshin e tij Allahu azza wa jall ashtu siç i takon madhërisë e tij. El arsh është për shembull një krijesë, gjigante, krijesë të cilën nuk e din, se çfarë krijesë gjigante është, ata e di vetëm Allahu azza wa jall. Ndërsa arshi i Allahut azza wa jall, kursia e tij është përmendur në Kur'an se është gjigant, është bojar, dhe normalisht është i nderuar dhe e fesin e kiruar. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. Allahu tha një herë është mbi arshin e tij. Me qenjën e tij është mbi arshin e tij xhelalu ala, por me dinën e tij subhanahu wa taala është gjithkund. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. Allahu është me ju kudo që jeni, nuk i ka ti asgjë subhanahu wa taala. Për shembull thotë Allahu azza wa jalla: ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا. Nuk bëma ki 2 veta, 3 veta realisht, me të bëma një vend që Allah të mos jetë i 4-ti. Pastaj me dinit i kuptohet 5 veta, Allah të mos jetë i 6-ti. Ose dhe thot pak më shumë ose më shumë se kaq, e që Allah mos jetë në ta kuto që ata janë. Gjithashtu Allahu azza wa jall ka mbikëqyrje të veçantë dhe është veçantë me ata të cilët e dëgjojnë Zotin. Për shembull, kur Allahu çoi Musajin dhe Harunin alayhim assalam te Firauni, kuptohet ata në fillim ju friksu se ka qenë njëri zullumçar. Edhe Allahu azza wa jall tha qala la takhafa innani ma'akuma asma wa ara. Mos u tutni, shkoni taj. Unë jam me juve edhe shoh dhe edhe dëgjoj. Dhe Allahu azza wa jall është me dinën e tij gjithkund subhanahu wa taala, ai sheh dhe dëgjon ashtu siç i takon madhërisë e tij xhelalu ala. Nëse Allahu është i përkryer në çdo gjë, ne shikim në dëgjon. Dhe sa ne si krijesa i kemi të mangë këto gjëra. Nëse Allahu i ka të përsosura dhe nuk i ka të ngjashme me krijesat subhanahu wa taala. Wallahu bima ta'maluna basir. Allahu azza wa jalla është më përmiri me njohur se çfarë ju veproni. Disa do vinë nga jetën e fjalë. E para është dituria gjigante e Allahut azza wa jalla, që Allahu ka dije absolute dhe dija se ti nuk mundet me ikë asgjë, edhe se nëse të buan gjitha diturit e krijesave dhe vendosen në një anë, kashi dija se Allahu thotë dija e tyre është zero. Gjithashtu ajetin e fjalën na bën të mundur edhe na mëson që duhet vazhdimisht ta mbjellëm në mendje dhe në zemër. Edhe të jemi të vetëdijshëm, ta ndjejmë këtë çështje, jo vetëm ta dimë se Allahu azza wa jalla na sheh, se Allahu na dëgjon dhe se ati nuk i ka asgjë subhanahu wa taala. Momentin kur e kupton njeriu kështu këtë çështje, ka më qëndruar sa më larg haramave dhe ka më qenë sa më afër punëve të mira. Gjithashtu ka thënë ulemoja, ajetin e fjalë na tregon se Allahu azza wa jalla është krijues suprem, xhella wala. Dhe mjafton me na shtu dashurinë ndaj tij, meditimi rreth gjërave që i ka krijuar Allahu azza wa jalla. Që siç janë qetë, edhe toka, edhe gjërat e tjera. Ajeti i radhës është në surën Maryam, ajeti 73, wa idha tulliya alayhim ayatuna bayyinat qala alladhina kafaru lil ladhina amanu ayu al fariqayn khayrun maqama wa ahsanu nadiya. Kur atyre u lexuan argumentet e tona të qarta, kur lexuan argumentet tona të qarta, ata që mohojnë Zotin, kufarat, mushrikin, i thojnë atyre që kanë besu, cili prej neve dyve grupeve i ka punë më ndyzen edhe e ka gjendjen më stabile dhe më të rahatshme në këtë dunjë. Dhe sa që pejgamberi sallallahu ja lexonte
ajetet kuranore kufar dhe mushrikinëve në Mekë, dhe të tha, ju në mundu që me i krahasu këto gjëra me çështjet e dunjas. Dhe këto e kanë pohua dhe vetë dhe kanë thonë që thotë na jena njerëz që mesën tonë ka njerëz me pozitë më të lartë se ju. Jena njerëz që mesën tonë ka njerëz më pasanika se ju. Atëre krahasoni jetën tuaj me jetën tonë, cila është më e mirë? Krahasoni gjendjen tuaj me gjendjen tuaj me gjendjen tonë, cila është më e mirë? Përvonë kanë dashur logjikisht dhe psikikisht me i sulmu muslimanët që kinsa ata mira pishmon se si e kena pranuar Islamin, ndryshe e kemi gjendje më poshtë. Ata mund të jenë më të pasur, më të fuqishëm, por nuk mund ta kenë atë që na kemi mërgëritor në shmur imanin besimin. Për të arsye, kjo dunja nuk ka shumë lirë të Zotit. Me pas kjo dunja vlerë të Zotit, s'kish mujt një idhujtar me pi, një gëllënk ujë e le mu dishka më shumë. Dhe kjo dunja s'ka vlerë dhe Allah asa krahu i mushtrunjës. Për të arsye Allah tha, wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الارض بغير الحق وبما كنتم تكسبون. فالله ata të cilët i nështruan zjarët, mohuesit, Allahu thotë ju kanë kaluar ato mirësitë, ato të mira që i keni pas në dunjë, ku janë tash? Ato që jeni kënaqur me te, apo me to. Felyawma tujzauna adhabil hun. Ama sot shihoni dënimin e Allahut azza xal për shkak me një mallësi që keni pas tokë dhe këto e keni bëu pa hak. Dhe pse më mësi është tërësisht e ndaluar. O bima kunu do sukun edhe për shkak se keni qenë, thot njerëz, thot gjunashar. Për të arsye, ata munduan që me nëshmu muslimanët edhe me thonë që ju do thot jeni më dobësën në çdo aspekt të çështjeve të kësaj bote. Për shembull, më qalë nahnu akthar amwala wa aulada wa ma nahnu bimu'adhabin. Ata i thonë muslimanëve që na jena më shumë, që kena parë më shumë se jo, edhe kena evlad më shumë se jo. Edhe na nuk do të dënohemi. Ata kanë menduar që evladet e shumta dhe pasuria kanë shpëtuar nga zjarri i xhenemit. Allahu tha: "Yawma la yanfa'u malu wa la banun illa man ata Allahu bi qalbin salim." A ditë nuk do të bëjë dobi as pasuria as evladet, por do të bëjnë dobi, do thot, punët e mira. Zojina alladhina kafaru al-hayat ad-dunya. Allahu thot, ju ka zbukuru atë që kanë mohu Allahun azza wa jall, do thot, dunjaja edhe bukuritë e kësaj bote. Gjithashtu, prej mësimeve është se jeta e kësaj bote, sa të që ka të mira, do thot me gjithat, ato të mira kanë një fillim edhe kanë një mbarim. Edhe muslimani nuk lakmon në pasurinë e njerëzve të shturur, siç ka ndodhur me disa pjesëtar nga populli i Karunit. Do të kanë thonë që asë kurse në kishme pas në pasuri si Karuni. Mirë po ku ndodhi që Allahu i tha tokës qelu dhe gëlltit e këtë kriminal, ata pasaj i ranë pishmon për këtë lakmi dhe dhe normalisht nuk lakmun, për shkak se e ponë që Allahu azhajal e shkatroi dhe e shfarosi Karunin. Disa të ndobi nga jeti, kanë thonë ulemoja, zakonisht armisht e pejgamberëve edhe dhe thotë muslimanëve janë ata të cilët i përdorin dy shprehje. Na kena më shumë se jo fëmijë dhe kena më shumë se jo pasuri. Gjithashtu ata të cilët e kanë pasur pejgamberin në fillim të Islamit kanë qenë njerëz të dobët. Kanë qenë ata të cilët kanë qenë materialisht të dobët dhe fizikisht të dobët. Dhe kjo zakonisht vret edhe në mesin e njerëzve. Gjithashtu ka thonë ulemoja, la yuqtaru al-insanu bil mali wal kathra. Muslimani nuk gëzon me rënë graskën e shejtanit, nefsit dhe idhujtarëve, që të ma gjepset pas pasurisë së shumt edhe pas mireve të kësaj bote. Gjithashtu ka thonë ulemoja, muslimani ndihet keq që plot njerëz aleikum selam nuk e pasojnë hakun. Mi po një mos pasimi tillë nuk e bën ato që me umolis edhe më dobësu rrënjësisht. Gjithashtu për dobive Allahu azza wa dunjan e jep atij që e don dhe atij që nuk e don. Ama ahiretin
Allahu pa shybe ja vetëm atij që don Zoti xhelle wala. Gjithashtu për dobive është se Allahu azza xhel i dhjetorëve do thot ja jep zakonisht do të mirat do të ketë botë, ndërsa muslimanëve ja ruan në ahiret. Ajeti radhës dhe i fundi për këtë gjatës, ajeti 110 i surës Kehf, ku Allahu azza xhel i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada." Thuaj ti o Muhammed sallallahu alaihi wasallam i dhjetorëve Mekas: unë jam insan, njeri si ju, ha, pi, flej, busqeshi, qaj, mërzitem, gëzohem, falem, ha ushqim, pi, edhe gjërat e tjera, martohem, lindje fëmijë. Do të jam njeri si ju. Mirë po Allahu mund shpall dhe më ka zgjedh pejgamber. Sa i përket Zotit, ai është një dhe nuk ka Zot tjetër që më të adhurohet pas atij. Ai është, do thot, Zoti i të gjitha krijesave. Dhe ai i cili është person takimi me Allahun azza xhel, le të bëje punë të mira, edhe mos i shoshojë Allahut azza xhel në adhurim. Normal prej strategjisë davetit pejgamberi sa në dinë ka qenë se u fokusu një dekadë do të më shumë në çështjet e besimit. Se njerëzit kanë pas besëtitmi dhe kanë menduar që pejgamberi nuk është njeri insan. Ose dikush ka menduar që është melaçe, ose dikush ka menduar që e din gajbin. Sukur se na që kanë bindje për shehlerët, tëra nuk ekziston kjo, elhamdullah, po vende tjera, ose për shembull që kanë dikush bindje prej, do thot, ortodoksëve, se kinë se udhëheci i tyre fetar klerik e din gajbin, Allah i na ruaj. Gajbin fshetë nuk e din as një krijes, as pejgamber, as melekët. Pos nëse Zoti e lajmëron. Andaj ka dashur mi tregu pejgamberin që unë jam njerëz si ju, njeri si ju, insan ju. Allahu azza wa jalla është një i vetëm dhe nuk ka shoq. Andaj kush mendon me taku Zotin me besim të pastër dhe me shpëtu para Zotit, atëherë le të bëjë punë të mira, edhe të largohet, do thot një herë për gjithmonë, do thot nga shirku i dhujtaria. Dhe pejgamberi sa ka dashur me tregu që unë jam rob, nuk duhet me më adhuru mua, se mua Allahu po më shpall, edhe une nuk, do thot, e di gajbin, annama ilahukum ilahu wahid, i adhuruari i vetëm të detë është Allahu azza wa jalla, që ata e kena obligim me adhuru, me ju nështru, me dëgju, une nuk ka nevojë mu adhuru se jam njeri si ju. Pra dhe së ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam. Mos më trajtoni mua që kanë trajtu krishterët Isain, por thuni unë jam rob edhe i dërguar i Allahut azza wa jall. Pastaj tha falyamal amalan salih. Kush është person takimi me Zotin, që takimi me Zotin është i shpashmangshëm. Çka do të thotë takimi me Zotin? Me shpesu me u taku me Allahun azza wa jall, me pa Zotin, me i shiu shpërblimet e Zotit. Se takimi me Allahut, takimi me Allahun është i pashmangshëm. Le të bëjë punë të mira. Çka është puna e mirë në Islam? Definicioni i punës mirë është me qenë përputhje kjo punë e mirë me Kur'an dhe Sunet, e para e dyta me qenë kjo puthje, do të kjo punë e mirë përputhje me atë me të cilën ka ardhur pejgamberi, po edhe me ikhlas edhe me sinqeritet. Nga se amel salih është puna mu bo sipas Kur'anit Sunetit, edhe me qenë e pastër e çiltër për Allahun azza wa jalla. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Edhe kur ta bëjë njëri punën e mirë, tha Allahu azza wa jalla, mos me i bo Zotit shirk, se shirku është puna ma keqe që ka mundsi me bo njëri në këtë dunja. Për arsye tha Allahu, tha pejgamberi, men sama Allahu bih, wa man yura'i ila bih. Ai cili shtiret, Allahu ja qet në shesh çtirmen. Ai cili ka qef mu duk para njerëzve që po bën mirë, Allahu ka më aqit në shesh ato që e ka mrenda. Dhe njerëzit kanë me thonë filani nuk ka si sinqert. Pse? Kjo është dënim për te qysh këtë botë. Se njerëzit e nuhasin personin apo njerin që punon për Allah dhe për atë që
nuk punon për Allahun Azza wa Jall. Për atë arsye ka ardhur hadith vërtet që njerëzit me të cilët kanë munkall xhehenemi, jo njerëz të dijes. Hoxha i dyti është dëshmori, shahidi, i treti është pasaniki. Allahu e thirr hoxhën apo lexuesin e Kur'anit dhe i thot: "Ta kom mundsu më bu hoxh, më kon lexuesi Kur'anit, çka ke bëu me Kur'anin dhe me xhallëkën tonë." Thot: "O Zot, kom lexuar Kur'anin, kom punosh njerëzit. O Allah, kom kallzu vajzë, kom punosh njerëzit, e kom bëu për Allah, për ty." Allahu thot: "Porran, e ki bo këtë punë me thonë njerëzit, po di ka filani me kallzu vajzë. Ki lezu Kur'an me thonë njerëzit, e pas ka zonën e mirë. Mirë po di ka me lezu Kur'an. E dhët me laqeve, mirë në edhe qora në gjehnem." Personi ti dhe është dëshmori, a i cili ka luftu për Allah, shahidi. E pyte Allahu, dhët: "O ti të kumë dhonë trimni, për shka ki luftu ti?" "O Allah, kumë luftu për ty, me ngrit fjallet tonë." Allahu dhët: "Porran, ki luftu me thonë filani ishtë trimi madhë. Edhe qashtu kur ki dek ti kanë shkrujt gazeta, shkrime njerëzit kanë shkru për ty. Edhe kanë thonë filani trimi madhë. Qashtu o thonë për ty. Se ki bo për Allah, qonë në gjenem edhe këto." Personi të jetë është bamirë si. Allahu e pyet dhe i thotë: "O filan, të kumë dhonë pasuni, qka bone me këtë pare?" A i thotë: "O Allah, kumë dhonë bamirësi, e kumë dimu fenë tonë dhe kumë dhonë pare për xhami." Allah dhe porran, se ki bo për Allah, ki bo për laft, e ki bo me thonë njerëzit filani ish bamirës. Edhe për në me, kur ki dek ti, njerëzit kanë thonë filani bamirës, filani kështu, filani ashtu. Dobit nga jetin e fjallë. Dobia por është kundërshtimi atyre që njerëzit mendojnë. Më thotë se pejgamberi alayhis salam e din gajbin. As pejgamberi nuk e din gajbin, dhe as kush tjetër, ose që shpretendon dikush se thot ishim me një tubim edhe kinë se e kam bo haqin edhe umrën me pejgamberin Allah në rujt. Edhe këto janë pretendimet të cilat edhe nuk janë të vërteta. Dobia e dytë nga ajeti është që ajeti i kundërshton të gjithë ata që mendojnë se pejgamberi e sjell, do thot hajrin edhe largon sherrin. Sjellja e hajrit edhe largimi i sherrit është vetëm dur të Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu ai i cili e dëshiron me taku Zotin duke buzëqesh Allahu me të, dhe duke qenë Allahu i kënaqur me të, duhet patjetër me bëu punë të mira, edhe me bëu këtë punë për Allahun Azza wa Jall. Dhe normalisht për të pranuar puna e mirë, edhe për të llogarit puna e mirë, patjetër duhet të plotësoj kushte. Kushti i parë është me qenë përputhje me Kur'an dhe Sunet, edhe kushti i dytë është me qenë me sinqeritet për Allahun Azza wa Jall. Allahu na mëson të bëjmë punë të mira, Zoti të mos mirë, alhamdulillah.